Përshëndetje, mirëmëngjes ditë teleshikuesve, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Së pari do të njohim me titullarët e gazetave për sot, pra për ditën e martë, datën 5 shkurt të vitit 2019. Do të kemi mundësi ta nisim me gazetën shqiptaria.com. Kemi kryer artikullin në këtë moment, zyrtarët e administratës ja kush përfiton pensione suplementare. Rregullat dhe kategoritë për funksionarët kushtetues dhe punonësit e shtetit, tabelat e plota me përfituesit nga radhët e zyrtarëve të administratës, ushtrisë dhe policisë. Lexoni nga faqja 12 deri në faqen 14. Atentat fadromistit që aksidentoi Ardit Gjoklajn në Sharr i shpëton plumbave. Edmond Kollari u qellua dje në mëngjes me armë zjarri, ka qenë i akuzuar si personi që shtypi 17 vjeçarin në impjantin e mbetjeve. Kavaj abuzuan seksualisht 14 vjeçaren burg për 7 të rinjt. 2 prej adoleshentëve e kanë pranuar akuzën, ndërsa 5 të tjerë e kanë mohuar. Rubrika Blog Periferi nga Alba Maltezi, sa dhun del nga dhuna, ku është qytetërimi, kundër atyre që bëjnë thirrje makabre. Kronika e zezë na mëson se edhe në shoqëritë më të përparuara ka individ që mund të shokojnë. Nga Europa në SBA vrasës, dhunues serial killer, për dhunues kanë mbushur faqe gazetash, dyer burgjesh, dërime kapitale, kanë tërhequr vëmendje psikologësh dhe sociologësh. I plot vjen në faqen 8 opinioni pra nga Alba Maltezi në rubrikën Blog Periferi. Drejtësia e re, 12 kandidatët për SPAK, pra për strukturën e posaçme antikorrupsion, dosjet e nxehta dhe drejtijet e tyre. Prokurorët e dosjeve të Remzi Hoxhës, Durrës Kukës, Dritan Dajtit, Shullazit dhe Lazaratit kandidat për në prokurorinë e posaçme. Përplasja në kuvend, ligji për noterin Shumica dhe Euralios rrëzojnë dekretin e Metës. Mungojnë avokatës, zvarritet gjyqi për gjobën ndaj pronarëve të tregut agro-ushqimor. Mbetemi tek shqiptaria.com me disa zhvillime të tjera. Protestat një grup pedagogësh të shkencave dhe filologjikut nisin greven. Ekspozita L'Eterno Feminino nga 900 deri sot, imazhi femëror i pandërprer në artin shqiptar nga Artan Shabani, mund të lexoni në faqet 10 dhe 11. Hetimet e ushtrisë, vjedhja në Pashaliman, Xhaçka shkarkon 15 ushtarak. Ministri e Mbrojtjes kërkon presidentit Ilir Meta largimin e komandantit të forcës detare Ylber Dojani, kjo mund të lexoni në faqen 9 në lidhje edhe me këtë kërkesë dhe çfarë ka ndodhur. Ky është e gazeta shqiptaria.com, gjithashtu zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë për numrin e ditës së sotme, kalojmë njëherë tek Panorama. E kemi artikullin e gazetës Panorama në ekran, dokumentet, pensionet, ISSH, rastet kur shtohen përfitimet. ISSH sqaron rastet kur rriten përfitimet për disa nga kategoritë e pensionistëve, dokumentet që duhen dhe si mund të blihen vitet e mungora të punës, e lexoni në faqen 9. Prokuroria kroate që burgosi ish kryeministrin vjen në Tiranë si eksperte për SPAK-un. Tamara Laptosh, takime me prokurorët Sihetova Sanader. Plumbi rrëfen drejtoroi në Partinë Socialiste, si shpërtheu ndaj Ramiz Alies në 90-ën, pse e quajti nanon buf kënete. Kujtimet e Servet Plumbit për drejtorua Gollin, nga takimi si student në Moskë të betejat politike, lexoni në faqet 20-21, në foto janë për Servet Plumbi dhe drejtorua Golli. Flet biznesmeni i dhunuar nga i forti i Shijakut ka 7 muaj që më gjobit. I akuzuari kemi konflikt biznesi. Në foto është denoncuesi Artur Xheka. Asambleja Pedagogët e Universitetit të Tiranës marrin vendimin për bojkot. Hetimi zbardhë dosje trafiku të vizave edhe klient të huaj për dokumente. Është suplementi Panorama shëndet, mjeku Theodosi si mbajt në kontroll diabeti gjatë shtatzanis. Kalojmë së fundmi tek opinionet e ditës së sotme, që të plota keni mundësi të lexoni në brendësi. Nga mentor Nazarko mund të lexoni si Kurti sfidon tryezën e darkës së Thaçit nga Tirana. Agim Baçi shkruan inkurajimi teknologjik i ligësisë. Dhe së fundmi nga Pëllum Nako dhe Ahmet Prençi, qytetari digital përballë komisariatit digital.
Okej, kjo ishte edhe gazeta Panorama, gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e ditës së martë dhe për datën 5 shkurt, ne kalojmë tek Mapo në këto momente. Do të kemi së pari krye artikulli, zhvillimin më të rëndësishëm, në foto është Albin Kurti, pra, lideri i opozitës në Kosovë, kaos në universitete, Asambleja del me 6 kërkesa, Albin Kurti do ketë pranverë shqiptare. Asambleja pedagogëve vendosi të vijojë greva dhe i parashtrojnë 6 kërkesa për zgjidhje të menjëhershme. Lideri vetëvendosjes Albin Kurti vjen në Tiranë dhe del në mbështetje të studentëve dhe pedagogëve. Paralajmërimi se në Kosovë e Shqipëri duhet përgatitemi për një pranverë shqiptare. E lexoni në faqen 3 të plot çfarë ka ndodhur pra në universitetet gjatë ditës së djeshme. Histori karriera e befte e Sat Pash Toptanit nga Iliri Konomi, pjesë nga libri e Sat Pash Toptani, Njeriu, lufta, pushteti. Krimi i Kavajës, psikologu nevojitet reflektimi thellë dhe dialog i hapur. Psikologu klinik Enkel Bulica, i trajnuar për fëmijët që kanë kryer krime, në një intervistë për gazetën analizon krimin që ka ndodhur në Kavaj, çfarë i shtyu djemtë të kryejnë një krim kaq të rëndë dhe si duhet trajtuar viktima. Kuvend mazhoranca rrëzon dekretin e presidentit për ligjin e noterisë. Deputetët socialistë rrëzuan në Komisionin e Ligjeve dekretin e presidentit për të rishqyrtuar ligjin për noterinë. Gjaçka pra ministre e mbrojtjes i kërkon presidentit Meta shkarkimin e generalit. Vjedhja në Pashaliman. Ministre e mbrojtjes i kërkoi presidentit Meta shkarkimin e komandantit të forcës detare Ylber Dojani me kërkesë të shtabit përgjithshëm miratoi shkarkimin e 15 ushtarakëve të tjerë. Mapo ekonomi raporti çfarë na tha Fondi Monetar dhe si duhet të reagojmë. Energjetika Konfindustria kundër pezullimit të heceve. Nga Robert Samuelson, a mund t'i mbijetoj euro krizës së ardhshme financiare. Shohim të tjera zhvillime. Protesta Basha në Lezhë dhe Laç, grabitësit e pronave publike pas hekurave. Ne i kemi planet dhe zgjidhjet për ju. Ne do t'ua marrim pasurinë deri në qindarkën e fundit oligarkëve dhe do t'ua kthejmë juve. Çdo kush që ka shkelur ligjin do të shkojë atje ku e ka vendin para drejtësisë dhe prapa hekurave duke filluar me të parin e qeverisë, ka deklaruar ndër tjera pra zoti Basha. Koment bëhet si nevojitet një zgjidhje për Brexit. Berat Buzhala shkruan dhoma e të marrëve. Opinion nga Eni Vasili, kush e përdhunoi 14 vjeçarin nga Kavajet, plot e lexoni në faqen 7. Me këto zhvillime përfunduam edhe gazetën Mapo. E radhës është tema, në të fokusuar te gazetë tema në këto momente për të parë numrin e ditës së martë. VKM-ja 777 që ka trembur pedagogët. Nga Jamarbëri tek Argita e deri tek goca e Fahri Balliut, kush janë pedagogët që kërcënojnë me grevë. Mund të lexoni në faqet 4 dhe 5. Shënim, a kanë nevojë të revoltuarit të shkojë Lulzim Basha ti mbledh der më der. Dridhen politikanët shqiptarë në Tiranë, vjen prokuroria që çoi në burg Sanaderin, do të qëndrojë 2 vjet si pjesë e SPAK. Bëhet fjalë pra për Tamara Laptosh, prokuroria qëtoi të dërgojë në bankën e të akuzuarve ish kryeministrin kroat Ivo Sanader. Dëshmia e prek Sokolit, Jasina pushkatoi 10 burra, motra e dëshmorit partizan Qelo Sinani. Vjen në pjesën e sipërme në këto momente. Dhuratat e çmuara që Edi Rama mori në 6 vite si kryeministër. Antena brenda familjes, Jari i lutet Ylli Dylberit të bëj një këngë për Albinin. Si po e mban nën kontroll Trump një grup kriminal i lidhur me Rusin. Mirobazë shkruan profeti Bashkimit Kombëtar që mallkon ëndrrën e tij. Nga Andi Bushati keni mundësi lexoni të kapi Ilir Meta me blok në dorë. Dhe së fund me Pullum Kulla shkruan, mirënjohja është më shumë bie përpjekjeve nga letërkëmbimi me Elonën, vajzën e dritërojt. Në faqet 8 dhe 9 i lexoni opinionet e ditës sotme në gazetën Tema. Ne përfunduam këtë të përditshme, do të kalojmë tek dita. Ky artikull është një material redaksional, pra një qendrim i redaksisë së gazetës Dita, e shohim për çfarë bën fjalë. Albin larg nga Saliu.
Analiza ardhjes së dieshme të Albin Kurtit, çfarë duhet të ketë parasysh politikani pasionant i Prishtinës nëse vërtet dëshiron pastrimin e korrupsionit dhe batakut politik në Tiranë? Pse Albini ka të drejtë kur thotë që protestës studentore tashmë në agoni i duhet organizim dhe qëndres dhe se ajo duhet drejtuar kundër privilegjeve të politikanëve dhe oligarkëve, por pse një ndjekës dhe pasuesja Demdemaçit, njëftari Bashkimit Kombëtar nuk duhet kurrë t'i lejojë vetes të kërkojë në Tiranë aleancë me një kriminal politik si Berisha, i shpëtuar edhe njëherë nga kryesocialisti i radhës, e lexoni në faqet 2 dhe 3. Kriteret i SSH të ardhurat që përfitonit nëse shtyni datën e daljes në pension. Nga Entela Resuli, një nga bankat e Beratit bëhet pjesë e bankës botërore. Kleanthi Dedik shkruan, normalja e qestoratit në Lungëri, mjegull në histori. Ekskluzive kujtimet Mojkon Zeqo, udhëtimi me dritërojnë në Shën Peterburg dhe takimi me të birin. Kalojmë tek pjesa e sipër me gazetës Dita. Me robaze dosjen për djalin e Edi Ramës ma dha Berisha në zyrë. Ish këshilltari Berishës përgjigjet pas sherrit Rama Berisha në parlament, historia e dosjes së divorcit dhe kartelës mjekësore të Ramës. Nga Gim Vinca, BHL-ja dhe luftrat e tij për liri dhe demokraci. Nga Erben Duga keni mundësi lexoni, pa idealist Shqipëria do shkoj keq e më keq. Plot e lexoni në faqen 6. Përfunduam dhe gazetën Dita. Do të kalojmë tek radhës në këto momente, pas gazetës Dita është koha jon. Do të jemi së pari pra me kryartikullin zhvillimin më të rëndësishëm, Rama në Prishtinë, Meta në Washington. E shohim edhe më të zgjeruar këtë zhvillim në gazetën koha jon. Kryeministri Rama për kujdes që foto e darkës parëmbrëm te vila e re e presidentit Thaçi me liderët e tjerë kosovar të dilte në sa më shumë media për të krijuar idenë se ai mbledh dhe bashkon faktorin shqiptar në rajon. Nuk vënoi Albin Kurti, i cili mbriti dje në Tiranë duke kërkuar që protestat në Tiranë dhe Prishtinë të rrëzojnë Edi Ramën dhe Hashim Thaçin si shitës të tokave shqiptare te Serbia. Edi Rama publikon foton me liderët e Kosovës të shtëpia e presidentit Thaçi. Në foton për Rama, Veseli, Fatmir Limaj, Hashim Thaçi, Ramush Haradinaj dhe Behgjet Pacolli. Albin Kurti erdhi ora të largojmë Edi Ramën dhe Hashim Thaçin me protesta. Analizë nga Artur Zhej, Thaçi u tërhoq Tirana të heshtë. Qëndrimi Vasilim mendoi si Basha me 16 shkurt, Rama duhet larguar me popull. Protesta pedagogët nisin grevën pa afat, studentët bojkotojnë mësimin. 16 shkurti kryemadhi protest jo me flamuj politik, por për hallet e çdo shqiptari. Takimin në Lezhë, kreu demokrat Lulzim Basha me 16 shkurt të rrëzojnë pushtetin e banditëve. Intervista Bislim Ahmetaj nuk ka asnjë kufi midis grevës së studentëve dhe grevës së pedagogëve. Dita botërore kundër kancerit, ministria Manastirliu rritën financimin publik për shëndetësinë. Këto ishin gjitha zhvillimet e gazetës Koha Jon. Kalojmë tek Telegraf. Normalisht do shohim numrin e ditës së martë edhe nga gazetën Telegraf. Dhe do të jemi së pari pra me kryartikullin. Pastrimet politike nga puna kushtojnë 100 milion euro. Largimi në punësve në kundërshtim me ligjin dhe zvendësimi tyre me militant dhe diploma falso ka detyruar shtetin të paguajë për 3 administrata. Me këtë fond do të rriteshin me 25% të gjitha pensionet, janë ministrit që kanë bërë masakrën administrative. Flet Kol Hajro Limaj, qeveria Rama 2 u shkëput nga realiteti, ka humbur dialogun me qytetarët duke u kthyer në dhunues të tyre. Konfindustria shqiptare, ngrirja e koncesioneve të HEC, vendimin nxituar e i paqartë i ministres Balluku, rrezikohen pasoja financiare për shtetin. Sigal Unika Grup Austria, 20 vitorin e komunisë, sigurimeve Sigal dhe Avni Ponari, histori suksesi dhe vlerë punëve të mira. Ligj për të mbrojtur allizhverishet e noterëve, Silvana Cakaj vendosen spionët në zyret e noterëve, Ali Beaj, cili është oligarku që do të fitojë të drejtën të sigurojë noterët, Sokol Azizaj ja pengesat ligjore për krijimin e SPAK.
Postieri grabit 15 milion lek të pensionistëve dhe ikën në drejtim të paditur. Kur shteti është në kaos, rëmbet çmundësh, zinxhiri grabitjeve dhe babëzis nuk kursen as lekët e pensioneve, heshtje drejtuesve rajonal dhe përfshirje e tyre në proceset penale dhe pagesat e jashtëligjshme. Aktualitet, kryeparlamentari Ruçi përkujton masakrën e 4 Shkurtit. Jeta Dedja, Majko landuart në samitin e diasporës. Endri Fifo, kur këndova në Devol për ditëron. Rëfimi i Xhelal Staraveckës, historia e ka gabim, nuk e bëra unë masakrën e 4 Shkurtit në Tiranë, por atë organizoi Xhafer Deva, rezerva për ballin dhe pse Mehmet Shehu për mua ishte mik për kokë dhe armik për vdekje, ja e vërteta e ngjarjes, e lexoni në faqet 18 dhe 19 këtë rëfim për atë Xhelal Staraveckës. Rubrika Mozaik dhe aktualitet. Opozita e bashkuar troket derë më derë dhe fton shqiptarët në protestën madhështore të 16 Shkurtit. Manipulohen etiketat, tregu me ushqimet skaduara dhe fëmijë të prekur nga anemia dhe kequshqyerja. Mjekësi, trajtimi i ri për të smurët me Parkinson, si të rrisim roza dhe bardha për të mbrojtur nga infeksionet. Agron Fico shkruan opinionin me titull Në sidën e vettingut edhe pedagogët. Nga Xhavit Curi, zëvendës drejtori i përgjithshëm i tatimeve mund të lexoni si po i luftojmë skemat mashtruese. Pronuam edhe gazetën Telegraf, do të kalojmë tek sot në këto momente. Do të shohim zhvillimin më të rëndësishëm, politika shqiptare në terror, prokuroria që arrestoi Ivo Sanaderin 2 vite në Tiranë për luftën antikorrupsion. Zbardhen detajet për ngritjen e SPAK-ut. Prokuroria speciale pritet funksionojë me 10 prokurorë, shkon në 12 numri aplikantëve. Luftë ashpër për presidentës qeverisë, socialistët akuzojnë Ilir Metës se po bën rolin e prokurorit dhe kreut opozitës, presidenti në unison total me PD-LSI. Si ja tregon detajet, Jaku strehuan të gjithë rivalet e regjimit komunist nga Turqia dhe Egjipti në Siri, Itali dhe Greqi dhe kontaktet me Ahmet Zogun. E kemi pratë si ja tregon detajet, ja ku strehuan gjithë rivalet e regjimit komunist nga Turqia dhe Egjipti në Siri, Itali dhe Greqi dhe po ashtu kontaktet me Ahmet Zogun. Meta Angjeli, pazare për kryeun e KLSH-s, 300 bursa për studentët e LRI në Universitetin e Deputetit në këmbim të kandidaturës. Komentet e analizat e ditës nga profesor Agonezha mund të lexoni, Parlamenti i parazitëve dhe fjalëve të pista. Nga Enver Cakaj, përse vajti opozita në kuvend. Hyshmet Zanë shkruan, koha kërkon një Nuremberg për krimet greke në Çamëri. Mbetemi te gazeta sot. Euralius rrezon Ilir Metën, del kundër bllokimit të ligjit të noterisë, mesazh presidentit të mos pengojë reformën drejtësi. Gjaçka furtun pas vjedhjes në Pashalimash, shkarkohen në blok 15 ushtarak, fati komandantit të forcës detare në dorë të presidentit. Prishtina dhe Beogradi drejt marrëveshjes së Edi Rama të kemi surprizë me krerët e politikës kosovare, detajohet plani për kufit. Jemi edhe me 2 zhvillimet e fundit në gazetën sot. Shumica e ujësjellës kanalizimeve me humbje, variantet e qeverisë nga reduktimi punonjësve te grupimi 42 ndërmarrjeve. Raporti Teatri Eksperimental në 2018 në institucioni me më shumë shfaqje dhe spektator e lexoni në faqen 19. Ky ishte gazeta sot për numrin e ditës së martë. Shkurtimisht ne do të kalojmë tek Bulevard, gazeta e parafundit për ditën e sotme, del 2 herë në javë. Do të shohim disa prej zhvillimeve në numrin e ditës së martë. Pendohet Dako pas protestës Partisë Demokratike, Jaku gabova në debatin për përgjimet. Sociale, abuzimi me të miturën në Kavaj dhe përdhunimi mediatik i ngjarjes. Aktualitet, pallatet në Durrës pa dalje emergjense dhe element sigurie, rreziku që kanoset qytetarëve në rast avarie. Editorial nga Artura Jazi, Lulzimi pret 16 Shkurtin të bëhet kryeministër. Durrës, PD Durrës dërgon emrat me të cilët do të garojë për bashkinë Duka nuk është pjesë. Elbasan, trafiku rrugor në Elbasan në kolaps total, policia e qarkullimit e paaftë të bëjë zap të fortët. Pronuam dhe gazetën Bulevard, disa prej zhvillimeve në numrin e kësaj të martë, kalojmë së fundmi tek panorama sport, ashtu si çdo ditë marrim edhe zhvillimet sportive të ditës.
I kemi dhe gazetën Panorama Sport në këto momente në ekran. Edi Martini, Partizani pakt me Kamzën ishte teatr. Bomba e trajnerit Shkodran, pjesë e marrëveshjes së vjetshme për të rrëzuar vllaznin. Vazhdimi i skenarit do e shikoni në kupë dhe në kampionat, keni mundësi të lexoni në faqen 3. Me sfëshori vlonjat, Tahiraj rrëfen Kroacin, ne na quajnë mafioz, e lexoni në faqen 13. Profesorët e sulmit, titulli fitohet edhe kështu. Kriza e golit, flasin Xhafaj, Salihi, Sinani dhe Pejic, në asnjë vend tjetër nuk dilet kampion kështu, por kampionati shqiptar është ndryshe. Dhuna ndaj Skënderbeut, policia nuk u goditën. Reagon drejtoria e Qarku Durrës, pati përplasje verbale në kërkim drejtuesi i Kastriotit. Flamurtari, Kale dhe Useini bojkotojnë stërvitjen. Shumë dhe zhvillimet nga sporti evropian në këto momente. Itali, Christian me Dybalën, Ronaldo thëret Jamesin tek Juventus, si përbëhet fjalë për futbollistin kolumbian James Rodriguez. Milan Piotek, një koktej Sheva Inzaghi. Interi Cambiaso, ideja fundit për Stolin. Angli, nges Liverpooli, tani City bëhet me krah. Portieri tronditet Bayerni, Neuer 3 muaj jashtë fushës, se lexoni në faqet 18 dhe 19. Ishte gjithçka për gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sotme. Këto momente do shkputemi për pak sekonda reklama, mos u largoni, më njëherë kthehemi në studio për të nisur komunikimin së bashku për temën e ditës. Do të flasim për protestën e opozitës, pra, në 16 shkurt, takimet e zëndit Basha vijojnë për të ftuar qytetarët në protestë, dje ka qenë në Lezhë dhe në Laç, por edhe në shumë qytete tjera. Ko edhe unë që të nisim komunikimin së bashku. Sot ju pjesim, a do të protestoni më 16 shkurt. Është protesta e opozitës, vijojnë takimet pra liderët e dy forcave opozitare, Partisë Demokratike dhe LSI-s në terren për të ftuar qytetarët për të protestuar më 16 shkurt. Ne pyesim drejt për drejt, ju do të protestoni pra në 16 shkurt apo jo? Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Pyesim pak çaste, por ka komente edhe në rrjetet sociale. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, cili është mendimi juaj? Ose më saktë, çfarë do të bëni në 16 shkurt? Do të protestoni apo jo? Andi, mirëmëngjes. Nga Kosa flas. Po, kënaqësi të dëgjoj shumë mirë. Tashi për më 16 shkurt. Po. Unë jam invalid, e nuk mund të vi dot. Po, nëse mundesh, do të vije të protestoje? Po, nuk diskutohet ajo. Për çfarë eksaktësisht pra? Çfarë probleme, shqetësimesh keni ju? Po problemi Andi, më kanë prerë kempi, kam 3 vjet. Të kanë prerë kempin, ë? Po pse? Çfarë të kanë thënë? Po tash unë jam brenda ligjit. Unë kam që më 2009 që jam sëmurur. Po? Mirë, po tash këta më kanë futur mua, sigurime shoqërore të Koçës më kanë futur më do të kesh një vit sigurim. Tirana mua më tha, ty takon kempi, tha. Pra sigurimet e Koçës thonë që ju mund të punoni, jeni aftë për punë, përderisa ta kanë hequr. Jo për punë, se doktorat janë... Po pse ta kanë hequr atë? Doktorat më kanë dhënë mua. Mi po sigurime shoqërore këtu nuk u duan. Se thonë prita si të vijë urdhri, po çurtë të presun. Dhe thoni që të kanë hequr kempin, ë? Po më kanë hequr Andi, që të theme ditë janë pa ilaçe, pa që pregje. E kuptoj. Okej, pra ju po të mundeshit do të vini të protestonit, këtë më thatë? Nuk diskutohet, po përke të... Edhe vinë këtu, kërkojnë dhe vota, besa nuk gjojmë cili i partisë njërë këtu. Okej. Mirë zotri, të falenderoj telefonatën, vjen keq për situatën, nuk e di se çfarë ndodh tek sulmet shoqërore, se ju thoni që të paktën në raportin mjekësor vërtetohet që jeni pa aftë për punë, por ju kanë hequr kempin prej një viti, cilin sipas jush e përfitoni që prej vitit 2009. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje, se e ka lart. Mirë, të gjë shumë mirë, cili është mendimi juaj?
Mendimi jonë, populli ka nevojë për protesta çdo ditë, ja i ditë. Ju do të protestonin 16 shkurt, do të jeni aty në bulevard? Kur shef para politikanë, që politikanë në flaku të 20 vjetë, 30 vjetë, nuk di për kanë protestu për Lëlbashin, protestu për Monika Fejmonin, për Ilirmeten. Se populli ka nevojë për protesta, populli është i pasnaqur me çdo qeveri. Personalisht do të bëni, do të vini protesta apo jo? S'ma merr mendje. Nuk ta merr mendja. Okej. Ma merr mendje, unë kam marrë pjesë me zgjedhjen januare kur shef Lëlbashin parametra atje, më duket turp. Okej, dakord, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Yhra Hoxha shkruan, do të dali meses bënë protestat. Spiro Qeris komenton, për çfarë do protestojmë, thot, për Lulin, thot, që ka qef të bëhet kryeministër, kurrën e kurrës. Fatlum Rama shkruan, po, thot, me padurim jam duke pritur 16 shkurtin, thot, kur çdo gjë do të ndryshoj, do të kemi, thot, një qeverisje të re. Mari Glen Selman Lari komentor, më gjësande, thot, jo, thot, pavarësisht se jam jashtë shtetit, unë, thot, po e sikur ti isha aty, thot, nuk do dilet protestoja për Lulin, apo për Monën, thot, që ata të vinë për karige, e kanë mendjen, thot, kush të vjedhi më shumë, po të dilte forcë re politike, do të merrja pjesë në protestot që të mos i kishin duart e lyra me pisliqe. Pra Mariglen Salmallari jeton jashtë shtetit, thotë që nuk vit protestojnë 16 shkurt, do të protestojnë nëse dilte një forcë re politike. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Po të dëgjoj shumë mirë, po ngrije pak zërin që të dëgjojnë edhe gjithë tjerët. Mendimi juaj, ose më saktë çdo bësh në 16 shkurt, do të vish protestë apo jo? Po bëhen përpjekje maksimale për destabilizu rendin në Shqipëri. Po pse mendoni kështu? Sepse këtë e ka në gjak Sali e Ram Berishaj Vigjidolit Travojës. Në këto 200 vitet e punës, viteve të fundit, nuk ka pas planeti kriminal më të madh se sa ky person. Në solli edhe Albin Kurtin për të kriju atë terror. Ky është në agoni totale. Sa vjen i shtërngohet lëku në fyt. Ka fillu të dekompozohet, të majnë erë të keqe. Është fatkeqësi shumë e madhe. Luli është thjesht një megafon, ashtu si edhe Monika Kryemadhe bashkë me Ilirmeten. Vendin do të qojnë përpara vetëm me Dirama dhe asnjë nga këto henat e Salera Berisha. Ju jeni i kënaqur me Diramën? Të lutem shumë. Të parët e Berishës kanë qenë Berishat Pugës, kanë pas probleme shumë me kishën e fshatit, me priftin e fshatit, e kanë dëbuar se janë në qak ka zanë vend në Viqidol. Atë krim pa e ka tërshegua dhe Shkelzen Berisha që vrau për 1 sekund, 26 veta. Ata janë familje kriminelesh. Dakor, do të pres telefonatën e radhës. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirë se vini në program, të dëgjoj ç'do të bëni në 16 shkurt, do të dilni të protestoni apo jo? Jo, nuk do dal. Pse nuk do dilni? Po nuk dal sepse ajo protestë nuk është se më rregullon anën ekonomike mua. Nuk është se më rregullon. Shkon në familjen time ajo protestë. Edhe po, unë qof të ajo protestë, ato figurët janë atje, edhe po shikon ato figurët që kush e drejton ato protestë. Edhe një gjohë dhe që atë Monika Kryemadhe. Do jem pa flamuj, pa kështu, pa ashtu. Po, kështu da, do jetë protestë pa flamuj partish. Po, nuk ka nevojë, ky popull i një figurët, nuk ka nevojë flamuj. Nas ti maj flamuj, nas mos i maj. Flamujt i kanë për vetë ata. Po rëndësi ka që aty janë personat pa të shirueshëm. I dim se kush janë, se çfarë kanë bërë në këtë vend. I dim se sa i kanë havin për ekonominë, për pensionistët e shumë gjëra të tjera. Dhe mos na hiqin sikur i ka rënë hap shumë ekonomia, pensioni studentët. Të gjithë këtë që ata e bëjnë vetëm thjesht për të krijuar sa më shumë rrëmuj, për të krijuar për veten e tyre. Të them diçka? Po, të të një gjoj. Kam respekt për ju, unë nuk ndesha përndave se s'më ndërhyn për në një gjë, po.
Jo, pyetja logjike që më lind mua apo dhe të tjerëve është që a ka arsye për të protestuar apo jo? Se ju thonin që nëse protestojnë 16 shkurt nuk është të mrihetet le të themi ekonomia e familjes së tjerë. Unë jam nga ata tipa që në momentin që unë kam votuar dhe nuk ka rëndësi se për çil votoj majtas apo djathtas, unë jam në opozitë me çdo lloj qeverie, edhe në qeverinë time që e votoj. Po mentaliteti i popullit shqiptar është i vështirë të arrihet kjo gjë. Do shumë vite mund. Ne nuk e arrim dot për arsye se politika ka shtemëruar çdo gjë këtu në Shqipëri. Edhe që këtu kanë filluar gabimet që nga 92-shi. Edhe jemi sot, edhe ti më thej një pyetje shumë e zezës ajo që thëti. Se gjithë do të jemi në opozitë. Në çdo lloj, edhe me të qeveri që e votuar. Populli të nesër del në opozitë. Edhe kjo është e mira, sepse vonët e zhvilluara, vonët demokratike këtë kanë parim, populli këtë ka parim. Ata dalin në opozitë të nesër me atë qeveri, edhe që e ka votuar për të mirat. Ne nuk kemi parë gjë të tillë nga këta politikanë. Këta politikanë kanë shfrytzuar vetëm votën për pushtet. Dhe unë jam i bindur që edhe kjo protestë nuk do shkëlqej fare, bilet. Ata po mundohen të marrin sa ndaj këtej, po nuk është ajo. Populli i vërtet do figura të reja. Aty unë nuk shoh asnjë lloj figure të reja. I ke parë takimet që janë bërë në rrethet, ka bërë një përshtypje pesëmarrja apo mesazhet e tjera. Shikoj, po ti për pesëmarrje gjithmonë arrin të marrin partitë politike njerëz grumbullojnë në këto raste, jo vetëm kjo e djatha, po edhe majta po të ishte në opozitë, njëjtën gjë do bënte siç ka bërë, ka grumbulluar njerëz, po nuk është kjo. Kryesorja është po ta marrim në barastes, ta pesojmë të djathët sorë se do grumbullojnë njerëz për të rrëzuar të qeveri. Kjo qeveri do të vazhdoj pushtetin deri në mandatin që ka, po në të kale, kjo është rregull e demokracisë në mënyrë në Shqipëri. Okej. Falenderoj telefonatën, njësi që diskutuam së bashku në lidhje me temën e ditës. Përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Andi. Çdo të bësh më 16 shkurt pas 11 ditësh? Jo, nuk do shkoj. Pse nuk do shkosh? Bile i bëj thirrje, po të më shkoj. Populli e di vetani, ti mbaj përgjegjësinë për... Mirë, më dakord, jam po përvashoj vetën time dhe familjen time. Nuk do shkoj. Po pse, nuk ka arsye për të protestuar? Nuk ka arsye për të protestuar. A më kupton zoti Andi? Lejë qeverin të punoj. Natyrisht që qeveria është në opozitë me popullin. Duhet të kuptonte. Edhe qeveria socialiste për sërit, mëna socialiste ka opozitarisë për se me këtë popullit. Nuk organizohet gjithë e popullit. Tani, personë që organizojnë protestën janë personë më negativ nga 30 vjetë në këtë Shqipëri. Neri me razët janë. Neri me ishën foli i parafolës dhe mbështet në sisët e. Gjak birës. Një i që mbështet veç krimin. Dhe për këte ka provët të dokumentuara, të shkruajtura dhe të filmuara. Janë 90, të dërë më të mëjtë, është në 97 që e deshërini dhe flasë. Në 98, akoma më të meri dhe. Përsëri kërkon të gresh situatën të tjera në qesit të marrë pushtetin. Vind që Lulzim Bashka, personi më negativ, ka vlerë lek të rrugës të komët, urdhëras të shkojt të deklaroj, që drejtësisët një jep shpjegime. Kjo e vërtetuar nga kontrolli i lartë i shtetit, jo në të thënë, kontrolli i lartë i shtetit, zoti. Në të Germanika, në ka dalë Germanika si përshqinjo i dhepër, a më kupton. Kërë ka koma më rëzikme. E ne nuk do shkoj protest. Nuk është protesta për të mija në popullit. është për të qërë që regullime për popullit shqiptar. Alo, do të bëjt pisë Tirana, zëtjane më të bëjt, do të bëjt pisë metropolit shqiptar, që po bëjt me tërmend që gjithë metropolit Evropës. Do të bëjt pisë të dhe shkëzore dhe, që zdo që të mira, aty një vetë shiu. Kuptar, i vetë shiu të thashë në jetë, do gjojë mirë. Dhe gjë që bërë për popën, atyre ja vetë dëshiren. Okej, dakord. Të falenderoj për telefonatën, do të shohim edhe komentet në rrjetet sociale, janë të shumta në fakt.
Aslan Hoxha më pyet, mirëmëngjes Sande, thot po tje do të shkosh. Gerti Metalla shkruan, mirëmëngjes Sande, thot për çfarë duhet protestojmë, thot se i teket opozitës, thot mos na thirr atje dhe duhet të shkojmë. Mendoj thot se opozita duhet përballet në parlament me qeverinë dhe jo në rrugë. Pra, Gerti Metalla ka një opinion që plasja mes opozitës dhe qeverisë do të bëhet në parlament dhe jo në rrugë. Luan Kapxhiu shkruan, mirëmëngjes Sande, thot mirëmëngjes në janë ime. Luli le të flasë, thot, si të doj, vetëm Hajdutin mos e zër në goj, thot, se ai është i lyer për vete dhe Hajduti, thot, nuk e kap kur Hajdutin, por bëjnë marrëveshje me njëri tjetrin, thot, faleminderit. Isa Sefolli komenton, të protestoj, thot, që ta nxjerrim nga zyra Edvin Ramën, thot, se veç burg, eksod dhe varfëri solli për 6 vjet në pushtet, thot. Në fakt, për votën e marrë në mandatin e dytë, thot, nuk i ka premtu asgjë, thot, por Mileti e votoi apo i vodhi, këtë, thot, do të tregoj drejtësia e artës, pra drejtësia e Arta Markut. Ilir Velo shkruan për çfarë duhet protestuar, thot, PDL-si ishin 8 vjet dhe nuk bën gjë. Vrau 4 qytetar, thot, dhe ka bën caka, thot, këtë nuk e kuptoj. Edhe së fundmi Tonin Prela shkruan, mirëmëngjes Sande, po të isha në Shqipëri, thot, po, thot, do dilja, por i lutem protestuesve, mos të lejoj asnjë politikan, thot, dhe ju lutem në zgjedhje, thot, mos të votojnë këta 3 parti, thot, PD, PS, LSI, të uroj gjithë mirat andi, Tonin Prela, në shkruan ndoshta nga jashtë shtetit dhe e falenderoj. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se vjen në program. Mirë se gjitha zotë Andi. Të falenderoj, Andi thjesht do t'jetë shumë mirë, ma bën akoma më shumë qefin, se bëj shaka. Që do të bësh më 16 shkurt? Më 16 shkurt që do bëj. Unë do vi në protest më 16 shkurt, po erdhi Albin Kurti, se ai është shtet më vete dhe vjen këtu për bërë protest. Edhe po doli edhe Iliri, si kretari opozitës, do vi edhe unë. Iliri s'del se është president. Po s'ka se si s'del Iliri duhet dalë, derisa a i merë përsi për anrollim tenderash, del përsi për që të krej rolin e kretarit të arëshës, të drejtorit, më falë të arëshës. Kjo është absurdo, ne kemi halë sa duash, do dalim në protest, po jo të vi Albin Kurti edhe të thërë studente protestori ju, a jemi 2 shtetene? Po. A dhe a i shtetë për vete, Kosova me shtetë për vete. Atëre, qarë do a i që vjen për thirrje këtu, gjithësoj si kurse të shkoju në Greqi, edhe të bëj thirrje emigrante dhe hajde të një protest. Më në njeri mua. Mua më duket si kur këto janë ca gjëra absurde, dakor të shqiptare, po kështu janë shqiptarët, do të përçaj shqiptari me shqiptarët. Pa përdalë me 16 shkurt, nuk është problemi ma. Thale kemi sa duash pensionet e ulta, qmimet e naftës e shumë probleme tjera. Po unë jam kundër këtyre njerëzve që duan të nxitin përçarjen midis popullit, përçarjen midis njerëzve që vuajnë pa mbarim, për bukën e gojës në thënë drejtën, se ama, do bëndë njerëz ky shteti shqiptar. Unë mendoj se të paktën këto reforma janë domosdoshme, se gjithmonë kështu hiç a do bëjmë në një shtet në apo jo? Mendoj Andi që të gjithë të drejtat e popullit janë për të bërë protesta për të kuar drejtat e tyre, po jo me këta karagjos që janë këta njerëz kështu që vjen ai nga Prishtina thot mos bëni mësim, ose më falja dhe një, ose kërësit basha. Po nuk jemi në universitetin vitrina që thot nuk va djek, po zvajta në mësimu do më digjet viti shkollor. A i thot jo, nuk va djek do taj. Po jo e djek i vetë ata i zënë mësim, jo se va djek e dirama. Po zbërë mësim si dhe marsh, apo vend të vitrina, apo të ka i zëtëria tjetër atjet në autostrat varim në diplome. Nuk janë më ato. Okej. Të falenderoj telefonatën. Aslan Hoxha më pyeti, mirëmëngjes Sande, thotë ta po ti do të shkosh. Unë fakt aslan do të jem në kryedetyrë, do të jem në punë. Përderisa nis 11 do të jem këtu në studio, kështu që jam në kryedetyrë sot ditë. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Të lutem ngrije pak zërin tënd ose afro pak telefonin. Ç'do të bësh më 16 shkurt? Sa po ngritem nga gjumi edhe po jo, dakor, të drejtë ke.
Po, duhet ta ngjesh pak zërin që të dëgjoj. Patjetër do ta lëm zërin. Po, mendimi juaj, ç'do të bësh 16 shkurt, do të protestosh apo ja? O, për këtë duhet protestuar për Sali Berishën si kriminal. Protesto për veten tënde. Si Bashën si kriminal. Për Monika Kryemadhin si kriminale. Apo si hajdute që ka vjedhur A ke shqetësime, a ke arsye për të protestuar? Shqetësime ka i gjithë populli, si s'ka shqetësime. Shqetësime ka, po nuk protestohet për kriminellet, për të vardhur në pushtet kriminellet. Ata që të gjithë kriminellet, përse duhet të protestuar me ta? E kuptoj. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën, do të marrim një tjetër opinion, bëjoni telefonin, bëjoni pjesë e programit, ka të shumë komente në rrjetet sociale që deri në këtë moment i kanë lëzuar pjesë më të madhe. Përshëndetje. Urdhëroni. Me keqardhje për shqiptarët, akoma sot e kësaj dite, mesure të gjithë demokraci zgjidhin me të keqen, me të vogël, ha? Për arsye, sepse ke majorancë të sotshme, politikisht po flasim, në zemërohet në njëri për këta ministret me këta femrat. Të gjitha femrat ministre që ka e dirama në pushtet, politikisht për e thamë, për e theksoj, janë shtepa. Kurse, tre që kanë gjellë, Majko e që është e i tjetëri, Baqanako Edit dhe i Dursit, Plosi, të janë ma shtepa se sa të femrat që janë në pushtet. Shiko, shpjegojnë që këtë fjallën për ata që nuk e dinë, se unë e di. Politikisht, po flasë politikisht. Po shpjegoj pak këtë fjallën për ata që nuk e dinë, se unë e di. Sepse, nuk e kanë me këta halët që ka populli shqiptar, nuk e kanë zërin e nënës. Nuk flasin kur në kurës, nuk i bënin vrejtë kur e Diramës. E Dirama po sillet me kesi Sali Berisha dhe me kesi Enver Hoxha. Dhe këta nuk kanë gjuhën e motrave shqiptare, këta nuk kanë gjuhën e nënës shqiptare, dhe politikisht bandaj shtepa. Pra, janë ngujuar atë të qeverisja, ngrinjet e kartona, dhe e Dirama ka thonë, ministrat do jenë terren, do japin llogari në parlament. Çfarë në parlamentin shqiptar ata? Ata janë vetëm pulet e Diramës. Pra, qeverisja dhe majoranca e sotshme ka prek fundin. Çfarë ndodh? Tani fryhet gjeli i opozitar, fryhet Lulzim Basha, nga që ki ka prek fundin, fryhet. Ai ba thirrje me datën 16 shkurt për të bërë protesta në Tiranë dhe ka bërë thirrje nga gjithë Shqipëria. Ai do të vetëm mbështetoj se ti sekretari i opozitës dhe të mbështetoj ke Partia Demokratike. Ndje keq për shqiptarët që ku kemi këta ditë zgjedhjen më të keqe më të vogël. Unë nuk do shkem protesta për arsye. Si mund ta ndryshojmë këtë që të mos zgjedhin të keqe më të vogël? Faktin e shqiptarëve të patën vetëm studentat e zona gri, intelektualit dhe profesorat, pedagog, patriot. Po si njëri, po s'pat arsim plas, po si qeverisje gjitha fushave. Nuk bëhet që Shqipëri nuk bëhet. Për shembull, unë për t'jap t'japun të shembullin, unë me ato rreth që jam unë. Kur të hyp me ato autobusët që do vinë në Tiranë. Ato janë 20 veta, 30, 40, 100. Po janë shumë konsumuar. Kur shkem në Tiranë kam humbasin. Do flas, do të takoj njerëz që nuk i njeh. Njerëz jetë të rryshim, njerëz janë të lodhur, shifin me lexohen. Njerëz që kanë pyetur Lulzim Bashën mund të ketë burra të mirë, po janë të lodhur me të lodhur, janë të lodhur, janë njerëz ekstremistë, njerëz. Njerëz që kanë të interesuar prona. Çfarë duhet të them me këtë? Vetëm zona gri, vetëm lëvizje studentore siç ishte, ajo na volën na hiku e morën komunista për gjithë natën. Me det për këtë tokë, me det për këtë Shqipëri andi. Unë nuk do të shkoj përfundimisht, sepse s'kam opozitë. Okej, dakor. Kur hiqen për ta mbyll. A di kur hik populli nga vendi tokë atyre? Por humbet shpresa opozitare. Jo ku qeverisë majoranca keq. Dakor. Të falenderoj. Faleminderit. Të përshëndes, të uroj një ditë të mbar. Në Thill Hidërsha shkruan popullin e ngren në protestë sindikate, thotë jo partitë politike. Ilir Smajli komenton, mëngjes ande thotë duhet të vijë Skënderbeu thotë për me bashku këtë popull, thotë unë jam në emigrim, por do të ishte shumë mirë thotë që kjo qeveri ta rrëzojmë sa më shpejt. Fitim Mana shkruan, jo, thot, kur nuk do të protestoje për këtë opozitë, thot, që të vinë përsëri në pushtet. Mendoj se vetëm Edi Rama, thot, po e qonë për para si që duhet, arsyet sepse, thot, nuk duhet të vinë përsëri në pushtet, i di e gjithë Shqipëria. Gëzimi Merej shkruan, nuk protestohet, thot, për ndërim karikesh, destabilizimi vendit, thot, nuk është i mirë për çështjes shqiptare në përgjithësi, thot, vetëm Shqipëria ka rëmuja, dhe nuk ka qefe në zbatimin e ligjeve, thot, dhe po shikohet nga e gjithë bota me përbuzje. Kërkon populli, thot Monika, që presidentin ta bëj mbret. Gzim Muradi shkruan, Mirmjesandi, thot, absolutisht jo. Të shkosh protesta një, thot, do të thot kontribosh për shkatrim në reformës në drejtësi, thot,
unë pres që drejtësia e re të bëj vetimin e politikanëve dhe të qeverisë njerëzit e pa korruptuar këtë vend. Ardhja e ish kryeprokurorës kroate thotë është një shenjë e mirë. Po, edhe ishte një zhvillim i rëndësishëm, do të jetë ish kryeprokurorja kroate 2 vite këtu në Shqipëri që do të mbikëqyrë spakun, pra do të japë eksperiencën e saj se si hetoi dhe po e themi kështu plasi në burg ish kryeministrin kroat Ivo Sanader. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Përshëndetje. Po, të dëgjoj shumë mirë, të kërkoj ndjes në njerë, sepse duhet të lexoj dhe komentet në Facebook, edhe ajo është pjesë e programit. Me lejoj që të bëj një vërejtje. Urdhë? Me lejoj që të bëj një vërejtje. Po, patjetër, me kënaqësi. Po, shikojmë një pjesë njerë që po e le shumë në emision. Çfarë po bëj? Më falë. Po e le shumë në emision, them. Po e zgjasi shumë telefonatën? Po e zgjati shumë për telefon. Po, dakord, nuk e faj. Dje në fakt po zgjatën e çik më shumë telefonatat. Po një 4-5 ditë që gjurë të katë, nuk është faj i jotë, po përsa për protestën unë nuk nuk kam as i majtë as i gjatë, po nuk kam përse dalë në protestët se gjithë këta muaj për karike nuk kanë halë e popullit halë e shqiptarët. Edhe me këta nuk ka asaj për të bërë ky shtet njërë. Nuk është për të bërë, po pse? Pse mendon se s'bëhet dot Shqipëria? Po pse se populli ka shumë madhe, ka shumë probleme, se dhe ne i kemi të provuar këta që provojë për karike. Edhe duhet të shkputem nga politika ne kemi halë, kemi shumë probleme. Jam një personist nga qyteti i Poradesit. Ja, Pogradesi, aha. Edhe qyteti i Poradesit kam një vit që kam futur një 2 certifikata të prosin në prosin në komuna veçan. Edhe për Psarallati kam një vit, edhe para java ishen e përgjesa drejtore që është aty në hipoteka. Edhe më tha që të mërkurën, tha, do t'i drojnë në posta. Jo tha shumë për vit për i marvet. Ka vajtër të mërkurë si që ta jo po nuk ka shetja në thanat atë hipotekë. E qartë. Mirë të falenderoj. Ti edhe me falë edhe një sekundë që kam. Po, pa tjetër. Aty në rruga se këta nuk i shikojnë këta se të aparat e popullit. Po që se ke mos, i nume telefonike, aty në varezat e qytetit dhe në varezat e vërdovë, se është 100 metrë rrugë që ka bërë këta të partisë demokratike aty. Hadje shikojë rruga është 2 muaj, i ka vedhur asfalti sa për shfaqe, edhe nuk kalohet për 2 muaj. Këto në shikojnë këta. Falenderoj shumë. Të falenderoj, edhe unë të falenderoj telefonatën, të përshëndes, marrë një tjetër opinion në studio. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesa. Po mirë se vjen në program, kënaqësi që jemi në komunikim. Ç'do të bësh 16 shkurt, do të protestosh apo jo? Po, patjetër që është për protest. E para dhe dyta janë disa parafolë që flasin po habite më burri dhe që a kanë sy, s'ka në sy, shikojnë, nuk shikojnë. Skandal më skandali. Dhe këtu sot nuk dalë protestën, nuk e di. Po ky popull faktikisht nuk është i protestës, është e vërtetë. Nuk janë popull europian që se populli i Europës qoftë në një sekond. Po diçka më të vogël qoftë e të djeg mënë se mi. Am kuptoj se nuk janë pronar të shtetit shqiptar të qeverisë stacionit. Po janë të votuar, po janë të votuar për të bërë punën, jo për të bërë korrupsion. Më kuptove? Po. Shiko, disa zotrinj që telefonuan edhe ranë pak a shumë jemërës për bashkët që ne gjithë këto vite kemi zgjedhur të keqen më të vogël. Nuk e di, je i këtij mendimi apo nuk është e thonë, jo? Sepse e keqja më e vogël nuk është e thonë se ato 2 partitë kanë udhëhequr gjithmonë. Ja, keqja më e vogël në të dyja krahat politik, po them. Po normal, kjo që është mrapa. Kjo që bën opozitën, s'diskutohet. Por ama ka diçka. Po ka diçka se u parafol çfarë që e bëjnë sindikatat. Sindikatat nuk funksionojnë këtu. Po duhet funksiononin.
do të funksionojnë se s'ban sindikatat. Patjetër që do të funksionojnë. Se janë sindikatat që janë të kapur nga politika. Nuk janë, ore... Dhe këta hapësirë që lënë sindikatat e shfrytëzon politika. Po, bravo. Ka i diçka, shumë nuk e kanë kulturën e të qenurit demokraci, që nga sindikata dhe deri ke kuptuar më i thjesht. Më kuptove? Po. Nuk e kanë qenurit demokraci, se unë kam jetu jashtë, kam në një të zjedhë dhe i di se si është. Ati ka demokraci, ka regu, por ka edhe tolerancën e vetë. Këtu këtu të shkelin me kam, edhe tjeti thot, marshallah, thot. Burri huj ja ka qafet në kam, ti thot, jam mirë, thot, po të rrijër mirë të rrijej. Janë gjumër, zotri, janë gjumër ti, Andi. Janë gjumër, janë gjumër, por ishala këte zotë i faqe nga këmi letë. Të falenderoj. Të falenderoj dhe të përshëndes, Jorgji Pascal shkruan, nuk është koha për protesta, thot, kur për pak muaj kemi zgjedhjet lokale. E keqja e vendit, thot, është nga Ilir Meta, çfarë do Albin Kurti, thot, duhet jemi të duruar të presim spakon, pra duhet jemi të duruar, thot Jorgji Pascal, të presim strukturën e posaçme antikorrupsion. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirëmëngjes, zonë, mirë se vjen në program, çdo të bësh më 16 shkurt. Shumë faleminderit, jeni televizorin mrekullueshëm me gjithë stafin që ke. Të falenderoj për telefonatën. Në protestë një përse të vemi, kur nuk vemi në këtë protestë? A keni problematika të përditshme? Të përditshme të kam dëgjuar Andi të ndjek, po nuk vemi ne me këta, se nuk janë më të mirët këta. Po? Janë që të basha, Monika, ne po hasim probleme shumë të vështira, Andi. Qofse keni probleme shumë vështira, mund të jetë një arsye për të protestuar. Ndoshta jo në 16 shkurt, po... Jo me këta, i kanë bërë këta, Andi. Që nga doktorata, Andi, ne po hasim vështërsi shumë të mëdhaja, unë jam e sëmurë, edhe nuk e gjem të drejtën me këta. Nuk e gjem kurrë, kanë bërë budalliqe të mëdhaja. Kanë falsifikuar emrat. Ju jeni pensioniste? Unë jam në kemp, Andi, po gjithë të kempi marrë, nuk e marrë do. Pse nuk e marrë do të kempin? Kanë marrë kredinë për emrin tim dhe nuk e gjej do që ka marrë me përgjytje 6 vjet, ata i fshehin. Janë të lidhur, janë doktorët kushërin. Pa e përfitoni kempin, për çaj keni marrë kredin? Unë nuk kam marrë kredi, po e kanë marrë ata në emrin tim. Ç'është ka abuzim kështu? Po nuk e di, Andi, nuk ma ka zgjidhur njeri në botë, 60 në përgjyqje në për ato, nuk janë të përgjyqje... Edhe njërë lutem, kush ka marrë kredi në emrin tënd? Kush ka marrë kredi në emrin tënd? Punojt në 2 emra, Andi. Bi emri qupërisë, bi emri burrit, unë jam të divorcuar në fakt. Po e kuptoj, po kush ka marrë kredi në emrin tënd? E po nuk e di, stason ata, nuk e ndjerin. Më ka ardhur një në shtëpi, një person e fisit të Faribaliu. Më ka marrë një firmë për mos e të ndihma ekonomike, se unë kam qenë shumë e sëmurë. Ai me atë kanë bërë budalliqe ata. E nuk e zgjidh dot. Edhe këta e kanë bërë, Andi, të rritur. Përse të delë në protestë për këta neve? Mirë zonjë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, situatë çuditshme, më që ju thoni kanë marrë kredi në emrin tim, do të thotë që do të pagoni ju, nuk e di se mund të kenë bllokuar kempin apo vendime ekonomike, shumë situatë çuditshme që realisht kërkon zgjidhje, po nuk është puna se është vetëm një institucion aty, qofse është në këtë mënyrë. Flasim për protestën e opozitës në 16 shkurt, thjesht ju pyesim, a do të protestoni në 16 shkurt. Liderët e forcave politike të opozitës pravojnë takimet në rrethe për të ftuar qytetarët për të protestuar në 16 shkurt. Se çfarë do ndodhi, do të presim dhe do të shohim. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Presim pak çast, kemi telefonatën e radhës, shumë disa komente në Facebook, edhe që në ndjekin përmjet rrjeteve sociale dhe shprehin mendimin e tyre. Punime alumini në Elbasan shkruan po,
kështu është regjistruar, pra punimi alumini, ndoshta do të jetë në një komunisht, shkruan po, pra që do të marrë pjesë në protest. Lenci Atem komenton, pavarësisht se kam, thot, dhe 1001 arsye për të protestuar, jo, thot, nuk do të marrë pjesë, sepse nuk ka alternativë për të zgjedhur. Fatbardhi Dede shkruan po, është blu shteti, thot, pra që do të marrë pjesë në protest, sipas shteti është blu. Bujar Karaj komenton, sigurisht që po, thot, i shporim këta kriminal dhe hajdut. Liliana Torishta komenton, mirëmëngjes Sandi, thot, arsye ka shumë, thot, për me dal, thot, se jam shumë e pakënaqur për gjithçka, por në protest, thot, nuk dua të dal, as unë, thot, as një nga familja ime, se nuk ja vlen. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë se vjen në program. Çdo të bësh më 16 shkurt. Përshëndetje shumë. Të dëgjoj edhe unë shumë mirë. Leqi protest nuk nëse nuk ka përkondal, domosdoshmë, po ti kapish të kokët e pushtetit, nga sa Gjipërisht, Ilir Meta, Edi Rama, të bashka, asnjëherë ka qenë shqiptar, thonë. Sepse nuk i ka shërbije popullit shqiptar. I ka shërbije bizneses, me vila, me pasuri, me gjithë çka ka, domosdoshmë, po ta kapish ka dronë të Shqipërisë, emrat e këtij njerëzve i zgjen kudo. Unë marr shkallën nga jo ati palokës që do gjeni nga televizor këtu në media, që kështë drashtë apartamente, ku e që unë nuk e di, drashtë popli s'ka bukë. Do të protestoni në 16 shkurt apo jo? Ma të tash zoti, sepse nuk ka birnore që e një së Shqipërisë. Okej. Ju përshëndes, zoti Jami. Dakor, të falenderoj dhe unë, të uroj një ditë mbar. Arben Rusi shkruan në Facebook, atë dhe unë thotë e kemi tonin, për mirë dhe për keq, thotë, por kur është me zgjedh midis dy të këqijave, zgjidh të keqen më të mirë, thotë, ose të keqen më të vogël. Patjetër thotë që duhet të dalim në protest. Nikol Pali shkruan, lavdi thotë marksizëm, leninizmit, populli thotë më i lumtur në botë, azil, azil, azil. Dritan Kola i komenton, për këmë protestu, thotë, me heq Edin dhe me pru Lulin. Përshëndetje. Urdhëroni? Mirëmëngjes, të gjë shumë mirë. Cili është opinioni juaj ose ç'do të bëni eksaktësisht në 16 shkurt? Protestat janë domosdoshme, do në protest, po të bëj pyetje për kemë dalë, tan populli shqiptar po ik, tan po internohet, po ik në për Europë, të kërkuar azil, të ndajtë për në lloj rracash atje, gjënajt po i zot. Protesta është domosdoshme, do në protest, po kemë dalë mandi. Janë tan hojna, tan poshtën, tan kriminala. Shif, apë aty shqipa, kjo është pia Lulit, kjo është pia këtij, kjo është noza këtij, kjo është noza ati. Jo, në tonë njësej. Tu vetëm me hinjë tash me helletëria amerikane tonë populli shqiptar, a dikush mesin, vetëm ata si hanë qylle punojnë administrat. Tonë tjerë hinë e bojnë aplikime për ambasadë me ikë. Ama gjinan ku ka ikë ky vend. Ty më mirë me na morë thosh ku kena Kosovën, po a dy ditë, bashkëpunojmë me Kosovën, ishte i pyetja jotja. Po çka Kosovë burr, ne më mirë me na morë Greku, Turku, se sa mutal të hojna me ne. Jo Kosova mu bashkuna me edhe Shqipnin me hekë. Ço kanë çuta, rrotën për hoxha që ka lyj zotin të hojnave. Na du punu me djerës ballë dhe me tana dalim tonë të poshtën. Këtë super hojna, super kriminella, fëmijët e vet i kuaja Monika në Angli, në Amerikë, në tonë botën del të na bë moral ne këtu. Kur ishte në fillim se Berisha, ai ishte këtë një deri 2009 u bashku me Ilir Metën. U bashku ai prej Birit me Ilir Metën prej Hallit Shkelzenit, e hangëm tonë shqiptar të shkret tash. Tash bëjmë harmo ky vend. Jo, okay. Ky zoti super hajn. Edhe ky, si është pushtet. Super kriminal edhe ky. Kujtum se po bën diçka me tërsi. Ky e poshtoi vendin mozi mandi. Okej, mirë, të falenderoj. Të falenderoj telefonatën që të marrim të tjera opinione. Urdhëroni. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po. Ti ka mundësi se unë kap në linjë shumë ta bajnë këtë shprehje, edhe bjen 3 zile për herë e ti nuk e hap telefonin. 6 muaj shkor, 7 muaj, 12 muaj duhet me të kap ty. Ti ka mundësi. Të kërkoj ndjes, realisht më vjen shumë keq, ndoshta mundohesh kaq shumë, po. Niqo. Unë jam shumë, unë e njeh çdo ditë emisionin tuaj. Të falenderoj, realisht falenderoj. Po? Çdo ditë, nuk ka ditë si nuk mund ta njeh emisionin tuaj. Po? I pjesëlës, pjesëlja
edhe i herë. Mirë, shiko, unë kam vështirësi që më mirë të flasim, të komunikojmë me që jemi në linjë, se sa të mbasim kohë. Është e vështirë se ka shumë telefonata dhe është e vështirë. Po zilja i hapet vetëm njëjtë. Nuk e di atë, ajo është një procedurë. Po është kjo, unë kam pas shumë respekt për të. Po dhe jo të kesh respekt nëse ke pasë, nuk më mbasësh respektin që pse stap telefonin se. Nuk është se bëj unë atë gjë, është thjesht sistemi. Është e komanduar. Jo. Është thjesht sistemi i marrjes telefonatave, domethënë. Të dëgjoj si është mendimi juaj. Po, mendimi im. Për çfarë më shku në protestë? Për çfarë? Për kam më shku? Për Salën, për Lulin, për Monikën si ka lënë që pa bon tjetri. Po më shku për veten tënde. Po më shku për veten tënde. Urna? Me shku për veten tënde. Po për çfarë shkoj unë? Kush më sjell problemet? Asnjëri nuk sjell problem. Problem nuk sjell asnjëri. Për kush? Për kam më shku, e ka 30 vjet. 50 vjet e ka majtë në Verhoxha. Vetë në qose gjallë babin tim e me e qua atje. Se për të tjertë janë veç me vjetë. Okej. Mirë. Të falenderoj telefonatën, je i mirë pritur për të përsërisht pjesë të programit. Urdhëroni. Përshëndetje. Po përshëndetje. Të lutem, ule pak zërin e televizorit edhe komunikojmë më mirë akoma. Po, unë me të drejtën kam mot për një hallësim në një operator se nuk më duan protestat ato, se protestat duli tjerë hajduti, në teatuar hajduti vetë. Është kur janë bë marrëveshjet me jashtë, për punën e patentave në Itali, është bë marrëveshje për patentat e vjetra. Këto fëmijët tonë kanë patentat reja dhe nuk u njihën në Itali. Për këtë punë po digjen, fëmijët tonë po digjen. Për punë e patentat po digjen jashtë shtetit, janë me letra me krejt nuk u njihën patentat. Pra ne ju lutem ju që të na ndihmoni me këtë punë e patentave. Në fillim është bë marrëveshja patentat e vjetra, tash këto janë patentat e reja, nuk i njeh shteti italian patentat e reja. Shiko, së pari unë të sugjeroj të shkosh një të pyesësh tek drejtoria e transportit rrugor të Tiranës. Po që transportin e i banke për tali një ashtu në këtëni përgjigje për dreshna e këtëna përgjigje në komerët asimas. E bëmës në këtëni përgjigje për dreshna kanë bëne, po të na ju të lutëm në animoni me këtë punë, merë univers në lutë në animoni me këtë punë e patentave. Okej. Mirë dakord, të falenderoj për telefonatën, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirë se vini në program, Zonjë. Jam në lidhje me temën. Po. Jam shumë dakord me paraforsin, që jo se nuk ka halli dhe probleme që njerëzit e dalin. Si kushdo që e ka pasur, që nga fato si e deri në Saliu, e deri në Dirama. Si marbota që ka kërkesa e protesta e greva e më thejtë fash. Po njerëzit janë në dilemë. Me sa po dëgjoj, njerëzit janë në dilemë. Këtë, ja doli në protest, këtë do vesh, do ikë ju do vesh breshri. Dhe jam dakord në atë paraforsin Shkodran, kush ishte, që netën ama një njeri huaj. Po kjo nuk bet. Pse tani edhe sot 2019 net të jemi kështu në mbikëqyrjen apo të na drejtojnë një huaja? Po prandaj po them nga që njerëzit nuk kanë besim, se thonë do ikë ju do vi breshri. Prandaj që nuk e di, janë të vënë, dhe që nuk zgjedhin gjë me protestat. Çdo gjë është me zgjedhje me do bëj tjetri në kuti atje dhe vota është e fshehtë. Dhe nuk duhet të shtyhen njerëzit, më bën shumë përshtypje sjellja dhe reagimi i Luzim Bashës, që e kërkon me insistim lere popullin në dëshirën e tij, o vlla. Qoftë Monika, qoftë kushdo, qoftë dhe kur vjen socialistja, nuk kërkohet lere popullin në dëshirën e tij. Prandaj, jo shko, do vish në protestë, se nuk që të zgjidhësh problemin tënd. Nuk zgjidhen alle në protesta. Zgjidhen në kutina ditak.
Prandaj që njerëzit janë shumë të stresuar. Thjesht diçka të thënë, se është ndalim aty që jo s'ka sindikata, jo në botë qytetarët protestojnë, protestojnë shumë. Në Greqi, tani para maksimumi 2 javësh, protestuan thjesht për marrëveshjen e emrit me Maqedoninë. Që nuk është se ishte, po e themi një gjë që i prekte direkt e ekonomia e tjerë. Dhe prap dolën dhe protestuan. Ne pse nuk e bëjmë dot këtë gjë? Që të protestojnë pavarësisht partive politike për hallet tona. Po nuk zgjidhen, u bë 30 vjet dhe njerëzit janë shumë të pakënaqur në çdo aspekt. Atje në Greqi protestuan thjesht ata sepse vendi fqi Maqedonia, me ca ndryshime kushtetore se me marrëveshjen me Greqinë, do të quhet Republika e Maqedonisë Veriore. Vetëm për këtë edhe protestuan. Nuk e di Andi, të ne nuk jemi specialistë dhe... Po flasë që për çfarë protestohet në Greqi dhe ne protestojmë edhe për hallet tona të përditshme, ato që na prekin për ditë. Po kanë dalë vëlla, po çfarë kanë bërë? Se doli në protestë. Studentët përfituan. Po ja dhe studentët e morën me rysh. Po përfituan. Qeveria u dha të drejtë, u plotësoi kërkesat. Po ju dha, vërtet ju dha, po tash po. U plotësoi dhe kërkesat. Okej. Ai u ndezi një drejtë jeshile. Ju ja u dha shpresën. Prandaj lëreni të punoj ky të duhet të bëj diçka. Do bëj diçka për këtë popull, sidomos profesionistat. Ja, shiko, edhe thjesht, ai tha, edhe për studentët që i plotësoi dhe kërkesat, përgjithësoj tarifat sipas kategorive që këtë s'po i thonë, tha. Nëse nuk protestoni, tha, nuk do të përfitoni këto gjëra. Kështu që shikon që të ngrihesh të protestosh, edhe ndoshta larg partive politike etj, edhe këtu mund të përfitosh diçka. Studentët e sollën demokracinë dhe studentët janë një fuqi e madhe. Është një shembull kjo protestë e studentëve. Të falenderoj, përshëndes. U zgjatëm disi, po ishte kënaqësi. Të uroj edhe një ditë mbar. Marrim një tjetër telefonat. Urdhëroni. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, mirë se vjen. Vjen mirë që ka shumë zonja sot. Mendimi juaj? Mirë, kur dhe zila telefoni, tonë se kuptaj pëse s'mane bile një telefon, dhe zila telefoni si faja zoja 3-4 herë, i në ple tjetër që nuk ka fol, edhe nuk del telefoni, a kuptan? Po, unë them që më rëndësishme që tani jemi në komunikim. Pa problem, për përtisen. Po. Për që me shku në Tiranë, po thojmë na Shkodran, për që me shku në Tiranë, që të me bon në Tiranë këj popull? Qatë mjetë po djene a i zotë mjetë si po hinë ma borri mirë, po thujmë. Qatë do me na pru ne. A i duhet me kenë që ashtë se këna po kur këtyren e ti, edhe i shola po prej ne i pare, kun kështu me gërshanë edhe na i danë, atje këna pëse me ikë mas tije në bëllë porë. Pra na Shkodrën, ta s'ka vjetë, ku që ka drejton Shkodrën, dhe shpytja ma letë. Qëfar të mire ti e rri Shkodrë, ta 38 vjetë, vetëm fillim sa ashtruan 2-3 rrugë, 1-2-3 arveqe, sot për sot, edhe gjithë ka marrë stacionin të ujë. Të bëj një pyetje zonjë, kohë për kuriozitet, se ka lidhur shumë me partit, po kur e ka drejtuar Bashkinë e Shkodrës për të fundit e majtë, socialistja? Për zotë për herë fundit asiherë, ka me fjallën gjysë për gjysë në Shkodrë, so në Shkodrë jetojmë, po sot për sot, unë flasë sot për sot. Po. Shkët e dera bashkis, hajde të shkojmë bashkë, një halë që kana mena bashkis, në të qiltë kush dhe në vënd pritë kush, hajde mua më të pojnë më shtajnë sërat. Ate, që do me bo në Tiranë? Që do me bo, më falë? Këj po tënë kanë nevoj për gjithë shfarë gjonash, se s'ke punë, si mi jem rrasë parë, si me partinë demokratike, si me socialistët, si me atë tjetërin, Allah nuk vje kush mu që në nadje, me thonë si ku ke punë. Shjo se ti e ki kryu shkodhën e nalë, ti si i zoti me shku në punë. As si me socialistat, as si me demokrat, dhe shkush është simpatizanti tëne. Se nuk le me shku në punë, po si të ka s'ke punë. Pra për që me shku në Tiranë? Si na një treg nuk e ka në rësë. Janë vunë 100 milion fënë që po fullet në për televizor, Allah sa bo një treg. Qa do me bërë? Se si erdi basa në treg me pa basa, si erdi vesh të rruga gjonë të 2-3 shrok të vetë, të fuksat e vetë, e nuk erdi rësë me në pasë fajë halët jena apsatar. E bojmë prodhimin e nuk ke ku me shrit, as me socialist, as me demokrat, as me kurken. Pra, me qurë popën këtë mu vëra. Qytetari dhe të shkojnë një të nderin e vetë. Komuna sot e jona ose Rafina të Qajena, ose Shkodra,
Na do lypim drejtën jetën në komunë tonë. T'ja lypin ai Parti Socialiste, mas janë po shtet. Quat ai kakët këtë përfit me Partinë Socialiste, mas je ka marrë drejtën. Je marrë me pru popullin e me quat e luft. Okej. Ta djelë nana që janë vdekun. Edhe asë njënës partisa ka i bjen men me që harin djelë të nanave. Veç me marrë një stel, edhe mull një atë mas me radë men se ku e në atjesën. Okej, dakor, të mirë zonjë, të falenderoj. Përshnesim, si televizor, veç në rëse televizor, të një ka marrë djeve nuk ka arë kushën rësë, hajde veç filmoj e rusin, po arë 6 muajta. Se qa botë në Shkodër, shfar pisaj që ta në Shkodër, për të më këtë janë. Mund t'jenë matë mirë, mund t'jenë matë ashtu, i ka mënë rezultatet. Çfarë kërkoni në Rusë? Tonë hajna. Treg, të rregullohet tregu, çfarë kërkoni në Rusë, në lagjin Rus? Po janë haqru parat, më zotni, tregu i Rusit, më kata Rusit nuk ka qytetari as katonari se ku me ble as ku me shit. Janë atetane për rrugë të madhe. Edhe Allah zoja kryetare e bashkisë, kapet fit për fit me diramen. Ta janë fondin këtë dërën se janë haqru parat, janë bo 3 kaçorë aty, edhe s'ka ku me shit, na. As ka ku me qu prodhimin e fshatarit. Nuk vjen e dirama, as ta liberisha me nasit ma dhe ne. Me e na me di rrugës ma, si bje kujnë men për ne, më zotni. Okej. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, ndërsa në këto momente do të shkullemi pak nga telefonatat dhe komentet për temën e ditës, por do rikthyer pak më vonë. Shohim edhe situatën e trafikut në kryeqytet, çfarë situatë kemi gjatë ditës sot, me ditë martë, përshëndetje me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes. Andi, mirëmëngjesi, përshëndetje të gjithëve, mirëmëngjes. Çfarë situate kemi sot? Si ka nisur dita? Në krahasim me ditën e dieshme, Andi, sot jemi në raportin si nata me ditën, sepse aktualisht në të paktën mbi 80% e kryeqytetit lëvizet pa probleme. Duke marrë shkas nga dita dieshme, Andi, kemi pas shumë vështirësi, të paktën ka qenë sheshi Shqiponia ka qenë i bllokuar mbi 4 orë, duke filluar që nga ora 7:15 minuta që filluam transmetimin dhe monitorimin e situatës trafikut dhe deri mbas orës 11 ka qenë të paktën 4 orë. Aktualisht është pozitivisht e gjithë segmenti që na lidh me 3 akset kryesore që na lidh qendra e Tiranës, duke përmendur është e pastër rruga e Durrësit, e pastër rruga e Kavajës, vetëm rruga e Elbasanit ka pak situatë trafiku, vetëm pak më poshtë se liceu artistik, sepse ditët e tjera rrugën e Elbasanit e kemi pasur Andi më shumë me itinerar trafiku, është më poshtë se liceu artistik e pastër drejt rrugës Gjoxh Bushe drejt Unazës. Ndërkohë, pjesë të tjera Andi, kryqëzimet e Unazës janë të qarkullueshme, duke filluar kryqëzimi Don Boscos Farmacia 10, të paktën të gjitha kryqëzimet kalohen pozitivisht, edhe aty kemi pas segmente me shumë problematik ditë e dieshme, flasim për lëvizjen që fillon nga kryqëzimi Don Boscos 2 km Farmacia 10, Feri Gjajko Don Bosco, pra krau tjetër paraleli Unazës qarkullon pozitivisht, rruga Bardyl duke përfshirë gjithë zonën e Unazës sipërme, edhe bulevardi Zhandark që fillon nga Ministria e Jashtme është e kalueshme deri te kryqëzimi rrugës Elbasanit, ka një fluks të lehtë pjesa që afrohet kryqëzimit me rrugën e Elbasanit dhe vazhdimi drejt bulevardi Gjesh Fishta është pozitiv. Unë jam tek kryqëzimi i Librit Universitar Andi, po devijoj djathtas drejt sheshit Ujëtson, sepse kamerat nuk na mundsojnë dot pamjen nga zona e Tiranës së Re, edhe këtu pozitivisht dalja drejt bulevardit, devijimi i djathtas drejt rrugës Sami Frashi është e kalueshme, edhe pjesa tjetër që udhton drejt rrugës Suleman Delvina, komuna Parisit janë të qarkullueshme. Një prezencë e vogël vetëm pranë semaforit dhe normalisht deri rreth orës 8 është në zona e Tiranës së Re ka pak intensitetin e fluksit trafikut, jo trafikut, por e shikoj që të paktën dita sot në Andi do jetë pozitivisht, edhe kohën e kemi në favor dhe besoj që me interes do jemi edhe tek lidhja e dytë Andi, sepse shumë e rëndësishme ora 8:35 minuta, por në këto momente të paktën kryeqyteti është stabil, i qetë dhe pas çdo pamje e Unazës në segmentet kryesore, akset kryesore kanë qarkullim normal. Edhe kjo është ditë pozitive, besoj, sepse një start i tillë e shoqëron gjatë gjithë ditës të gjendje. Gjithsesi, unë dua që të paktën edhe me pamje të mbetemi për pak sekonda tek fundi rrugës Durrësit. Nëse diellën dhe kishte një automjet e pa fund dhe ishte të merr, sot pamja është tjetër gjë, edhe qytetarët nëse shohin pamjet e bëjnë vetë krahasimin. Po Andi, mund të them dita është sigur ka ndodhur një luftë tek ajo zonë dhe dita tjetër është e qetë edhe bëhet bilanci i luftës.
Pra kështu është edhe dita e sotme në këtë zonë, sepse nga monitorimi, domethënë ka qenë zona e Laprakës e bllokuar, kemi pas rrethotullimin e Zoguzit gjatë gjithë ditës, të paktën mbi 4 orë ka qenë jashtëzakonisht jashtë kontrollit, ka qenë shumë problematike gjithë lëvizja, duke përshtilluar akoma më shumë distancat dhe problemet e trafikut nga, mund të them, dhe më poshtë Shqiri Lindja ka sjell përshkallëzim të trafikut në Unaz, kështu që të gjitha lidhjet që kanë qenë në aksin kryesor në rrugën e Durrësit, se unë mendoj që rruga e Durrësit andi është më e rëndësishme nga të gjitha akset kryesore, sepse na lidh me Veriun, na lidh me Juglindjen, na lidh me të gjitha pjesët dhe normalisht për mua është shumë i rëndësishëm. Nëse ka prurje nga aksi kryesor, të paktën rruga e Durrësit, mund të dallojmë që kryeqyteti përcjell gjithmonë rryma trafiku, herë të bllokuara, por herë edhe pa probleme, pra mund qarkullojmë me flukse të lëvizshme trafiku. E qartë. Elit, falenderoj shumë. Na vjen mirë që momentalisht kemi situatë tepër pozitive. Faleminderit dhe ju ande. Do të rikthehemi në rreth orës 8:35 në lidhjen e dytë me Eldin e Radio Taxi Lux. Gjithë ata që na dëgjojnë në këto momente mund të qarkullojnë shumë lirshëm me automjetin në kryeqytet, sepse le të themi nuk kemi fare trafik dhe situata është tepër pozitive. Megjithatë rikthehemi në komunikimin së bashku për temën e ditës, komente në rrjetet sociale me gjitha telefonatat në studio. Ju pyesim a do të protestoni në 16 shkurt. Le të themi çështja më e rëndësishme për opozitën gjatë kësaj periudhe është protesta e 16 shkurtit, bashkë avion takimet në rrethe për të ftuar qytetarët, një gjë ka bërë dhe Monika Kryemalli. Ju do të protestoni apo në 16 shkurt? Ka bëj arsye për të protestuar etj. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Andaj përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program, kënaqësi jemi së bashku. Ç'do të bësh 16 shkurt? Në radhë parë jam shumë i indignuar me këta telefonuesët, por që thonë çfarë do bëjmë neve, çfarë do bëjmë, të japim lulit apo të japim ne të themi thjesht dëgjesa që protestën e kemi krijuar ju më sot. Po flas natëri. Po? Zona e Zharzës ka ardhur në këmbë në Tiranë, edhe ne akoma kemi pasur zgjidhje. Ju jeni nga ata banorët e Zharzës? Jo, unë jam komshi, një fshat më poshtë. Komshi, aha. Nuk e kanë pasur një zgjidhje brendimtare, sot e kësaj dite. Po. Po tu. Po ashtu, kam protestuar. Ndaj është një protestë, është lënë popullin patët e veta, sepse neve nuk po në... Aji është bera ga, aji për e pashaj të pelenës shtrijet gjere gjatë. Kush është bërë si aga? Po zotë kryeministër. Po zotë kryeministër, aji del në parlament vetëm fjetë me Saliu, nuk ketë për popullin, po vetëm me Saliu. Saliu është në punën e vetë shokë, tani janë sa do të klasin mirë keq, edhe këta mandat tjetër nuk besoj që mund të japin basha. Mund të jetë thjesht Po? Vetë çfarë do të bësh? Unë e kuptoj që je aty afër zonës Patosit apo të Firit, po vetë ç'do të bësh 16 shkurt? Do të vish këtu në Tiranë protestosh apo jo? Neve u vajta në Ballë, shkuerdi basha, edhe populli është i indignuar. Isha në Fier, po prapë edhe i indignuar. Edhe mbram që edhe dije që dëgjuam tham në televizorin në Aten. Ke qenë edhe në Ballë edhe në Fier kur ka ardhur basha, këto ditë të shtunën kishte. Në Ballë që isha rastësisht, po në Fier isha vajta Kastile. Po, vajta Kastile. Po ka dhe kokra si dalin aty televizor që thonë çfarë do bëjmë në protestë. Ore zotëri, vendet janë të zhvilluara në botë edhe protestohet. Kurse neve në ka vajtur si kanë në palë. Jo, unë mora shembull rastin e Greqisë para 2 javëve, që thjesht u bë një marrëveshje Greqi-Maqedoni për emrin e Maqedonisë. Që emri i Maqedonisë u bë Republika e Maqedonisë Veriore dhe grekët protestuan. E kupton? Unë në spitale që ky thot fala çdo gjë. E ata 5.000 që kanë ngelur s'kan çfarë bëjnë atje, po megjithatë në spitale unë isha dhe mbrëm në një rast tjetër urgjencë, ka rënë ky gripi shumë keq. Edhe çdo gjë me të blerë, edhe surumi rrezik në spital në urgjencë bler. Në thënë është zero, këtu ka falimentuar. Në Fier. Prandaj populli duhet të ngrihet. Këtu duhet ngrihet i madh i vogël, jo me se fëmijë nuk merr vesh me aty njëri apo. Okej. Do shkulu me rënje edhe me del. Okej. Të falenderoj.
dhe të uroj një ditë mbarë që të pres të tjera telefonata. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirë se vjen në program, të dëgjoj shumë mirë. Po, mirëmëngjes, njerë urime dhe temën e keni zgjedhur jashtëzakonisht të mirë. Unë jam Zahiri nga Ponçara e Devollit. Po, kënaqësi, dëgjoj. Që të mos veç në këtë protestë duhet të kesh njërë nga 3 cilësitë. E para duhet të jesh ignorant që mos kuptosh se çfarë bëhet. Më kupton? Po të kuptoj, po jo me ofendime, jo me ofendime. Jo, s'është ofendim. E dyta duhet kesh qenë spiun, mbasi vetëm ne pësea mund jesh një stre të reartës, me thojnë ata, dhe e treta duhet jesh sa në lëpirës punojës në administratë. Nuk jam dakord me parafolsën kur tha që do ikë shiu, do vi breshri. Edhe breshri të tretet që në ajër të tretet, po nuk lavë gjë. Italianët nuk ishin budallën që në 6 muaj ndronë të perinë. Pra ju thoni që përveç këtyre 3 kategorive, të tjere du të protestojnë gjithë. Po, pikërisht. Po? Se vetëm këta, ajo i pari ignoranti s'di, edhe kur s'di s'ke që do protesta gjithë. Mirë, aha. Ajo s'pi uni, të qartë e kam, dhe prandaj me një të depës, jam dakord me atë gruan që thotë dhere një ramën të regulloj pensionet. Po ku që pengovi këto 3-6 vjetë që të regullovi pensionet? Me të cije, me legjene, me kazan servetika. Po? Prandaj, me gjithmen, unë jam demokrat, pamasisht që kritikoj dhe gabimet që bën opozita, më kupton? Se unë jam kriju si Partisë Demokratike në Devoll, po do drejtë me krajsin më të madhe dhe do rezistoj deri në fund. E kuptoj. Dhe deri kjo qeveri dhe deri sa të gjendet e snafi për ta drejtuar këtë vend. Basi po shkojmë drejt këterës. Del ministri ekonomisë, më falë dhe 1 minutë. Po. E thot kemi rritje të madhe ekonomike, mund tjetë edhe 10%. Po qërë bëhet më zotri? Jo 10, ke 4% është tënë. Punësimet nuk hapet. Rriten vetëm për të vjedhur këta, për të bërë tenderat falsifikuara. Po, dakor jam. Edhe 10%. Pa i qytetari nuk se asgjama. Rritja ekonomike... Të falendrojt, rritja ekonomike është në 4%. Berdi Shkodrani shkrua në Facebook, protestat vënë duke, thot, keq qeverisjen, si që bëjnë studentët, thot, e keqja është se s'kemi sindikata. Në fakt jemi popullin më ignorant, thot. Ndoshta këtë shprehje nuk duhet ta përdor për etikën e të gjithëve në fakt. Edhe e keqja vet thot zdojmë thot në Francë për 2 cent thot dogjën Francën, pra ata lek verdhë. Ndërsa në Shqipëri thot vrima bëhet tepsi thot dhe askush nuk bën zë. Avdyl Blakçori, që ton Polu Francë si zotria parafolës, Avdyl Blakçori shkruan mirëmëngjes një ditë mbar, thotë në mendimit që çdo protestë është favor të popullit. Unë bëj çudi thot me disa tifozë partijak thot që opozitat nuk e shikojnë si një motor thot që shoqërinë e shtyn përpara. Kjo është demokracia e vërtet thot. Kritikat, protestat, manifestimet janë oksigjen thot Avdyl Blakçori për shoqërinë demokratike. Prandaj thot të gjithë në datën 16 në shesh. Alian Alimi komenton përshëndetje thot kjo protestë do ketë një të fituar thot dhe ky do jetë Partia Demokratike e cila thot do ndahet përfundimisht nga lideri i saj 30 vjet me radhë. Luli Tigi në Holland thot derisa Liut dalë në pension. Demokracia do njerëz demokrat thot dhe jo hajdu dhe tradhtar si këta. Këto janë disa opinione, janë me emër mbi emër të personave që na ndjekin nëpërmjet rrjeteve sociale. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të gjë shumë i çdo të bësh në 16 shkurt, i bie jo këto të shtunën që vjen. Qa do bëjë? Po mirë, qa do bësh në lidhje me protestën? Se mund të ka shumë punë tjera edhe... Jo, një gjë blajndat. Flasin sa parafolës, nuk e kuptoj, por nuk e di, po nuk kam asnjë gjë me këto parafolës, se çdo njeri ka mendimin e vet, ka çdo njeri ka... Po, edhe unë ashtu them. Çdo njeri nuk kam punë fare, edhe i respektoj bines. E ka problemi këtu. Për çfarë dalun ndonjëherë, për çfarë dalun protestë? Për çfarë arsye? E tha njëri aty që në Facebook që për 5 cent. Pa atje 5 cent ai nuk shoj politika atje valla. U ngret vet, u ngret sindikatat. Po këtu sindikatat i kanë gjithë partijaka valla. Po këtu sindikatat i ngrenë çdo gjë këtu më valla. Këtu çdo gjë atje me të vërtet
Më tha dhe një shkodran shfarë që ta mori Greku, tha. Jo, unë nuk du të që ta mori Greku, ta mori Amerika, Shqipërinë. Ju e keni thënë edhe herë tjetër këtu, po. Shiko, diçka ndoshta marrim një krahasim dhe diskutojmë, nuk është se është fiks. Protesta e studentëve në një lloj këndvështrimi, le të themi dhe personal, duket sikur studentët dolën të fituar, ëh? I përfituan disa nga kërkesat, por mos të gjitha se qeveria thotë ja u plotësuam ato 8 edhe më shumë, por disa gjëra patjetër që përfituan, që janë dhe fakte që do paguajnë gjysmë tarife, ata të 90-s etj etj. Kështu që protesta e studentëve, edhe këtu në Shqipëri, s'po flasim për jashtë, tregoi që kur ngrihesh proteston, edhe përfiton diçka pra. Kështu që pse të mos ndjekim shembullin e studentëve? Unë nuk po them edhe për partitë, ose kushdo shkon 16, nuk ka rëndësi. Edhe me këtë linjë jam që pse të mos ndjekim shembullin e studentëve? Se Rama tha, po të mos protestonit, tha nuk do përfitonit. Normale. Një gjë vllajën tat, më fali sekond. Një gjë. Unë kam qenë gjithmonë, kam folur në televizionin tjerë, kam thonë gjithmonë, nuk duhet të ngresh protestë për partitë. Harrojeni këtë, ne nuk fitojmë asnjë gjë. Qoftë ne të ngrena për partitë me bë protestë për partitë, ne jena tumbra valla. Ti shife në ishte domethënë ajo protesta e tyre që armët kimike. Po. U svert kryeministri më puriku trunin. Por edhe ajo është një protestë që bëri që të ndryshoj vendim, apo të merrej vendimin në favor të Shqipërisë. Po normale pra, edhe ne. Ose në favor të protestuesve. Normale pra ne duhet ngrenë, edhe studentët shumë bukur edhe studentët fituan. Pse? Se u trajme pra u trajme. Ai ata edhe shprehin vetë, po ngjet opozita në protestë, ata tallen me opozitën apo. Se kështu e kanë arrit veten. Unë nuk do të shkoj të protestoj për Partinë Demokratike se të bëhen bosa ata. Ai del tjetër e tjetër me 7 pallate. Pse s'bëhemi dot si studentët? Pse s'bëhemi dot si studentët? Se në një mërues përbashkët bien gjithë që ka probleme. Po pse s'bëhemi dot si studentët? U bëm se fitun studentët. U bëm. Gjë populli ishte me studentët. Atëherë fituan. Po që shkojnë të të bëjt protestë, unë se do luli. Ose do tjerë që të bëhen bos ata. Jo më vlla, jo, ne ngajmë protestë të gjithë si popull. Mos kena as lloj politike në mes. Ne protestojmë tamam. Atëherë shive Edi Ramën ti si bëhet Edi Ramës, sferdat ikën truni Edi Ramës. Nuk ka valla, unë nuk jam. Faleminderit, e kalom shmirë valla. Falenderoj për telefonatën, me dhe kënaqësi që diskutojmë së bashku, presim një komunikim, urdhëroni. Mirëmëngjes Adi. Mirëmëngjesi, mirë se vini në program. Ç'do bësh në 16 shkurt apo? Unë do shkoj qysh në datë 15 shkurt. Që në datë 15, do vish këtu në Tiranë, apo këtu në Tiranë je? Me 15 për arsye se kam hallë se mos krijohet vitingo e do na marrë ato malla që kemi vjedh në atje. Edhe më mirë që filloj qymë 15 që më krijohet gjykata e lartë, gjykata kushtetuese. Aha, s'po e kuptoj shumë këto, po. Po për si do protestoj që pap? Çfarë do protestoj? Për Berishën, për Monikën, për Lulin, për Dreqin? Pra nuk do të... Zë, fare nuk kam përfituar. Rama përpunon tamam si burr. S'keni fare vrejtje ju? Shumë mirë përpunon. S'keni fare vrejtje për Ramën? Qytetet për njërën, për halë në kushtetutës ato, halë në kushtetutës kanë. Me e kuptoj. Okej, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, të uroj një ditë mbar. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vini në program. Të dëgjoj shumë mirë. Ç'më thua për temën e ditës? Temën e ditës. Ka disa që thonë punë shumë mirë, por edhe ç'është kjo punë, se tema e ditës s'bëhet fjalë, është për grevë. Rregull. Është për grevë Andi. Ai që ka 5 pare me në kokë, ai që do të kej gjumë, s'le gjumë. Më kuptove? Sepse është... Pra, ju thoni, me që kuptoj unë, ju thoni, jo thjesht për protestuar, por për të futur në grevëria, domethënë, është më keq situata. Po, është shumë gjë, situata është katastrofike, se po plas skandalit më skandalit në Shqipëri, Po? Edhe kapet me presh në dorë, edhe nuk vinë. Thotë, se mund, po si ti? Ka shumë probleme këtu. Një gjë si është problemi aty, Andi. Në shtetet e huaja, në Europë, në botë, që mund të ndodhi vetëm një telefonat që dalë, ose një fotografi që t'i dalë që ka një bakshish vogël, ai do të heqet vetë, s'ka nevojë ti thot kush.
Sekonda për drejqeni. Sa duham të arrim ato standarde? Duham shumë të arrim ato standarde. Ata po ne jo. Zë e rrim kur. Zë e rrim kur se kësë mirë, thot. Si është mirë? Unë të thashë, ta kam thënë të edhe i rrallë. Thash një, popull t'ja ka vu kamen në sytë. I ka lënë shumë pak frymë që të marë. Ka është kuptojnë ta. I shala të kthej zoti faqen nga të njërës. E qartë. Ta, nuk e di, këta janë difazlek një gjë, nuk është difazlek me sport, po është difazlek me jetën këtu, është me jetën e përditshme është të E vërtet është. Nuk është futboll këtu. Këtu bëjmë një difazlek që është i paparë. Unë për mendimin tim nuk i jap dung këtij populli, por më duket se këto edhe do të themi diçka tjetër. Ky popull s'ka për të bëhare se ti gjallë. Jo, okej. Po më vje keq për Inin, Për Inin më vje keq. Dakor, të falenderoj. Jam falë, mos falenderoj, për të lutëm. Studentët bravo qotë të vazhdojnë të rrinë, të qëndrojnë, sepse ato e në ardhmja e Shqipërisë. E kuptoj. Falenderit. Nuk kemi kohë për tjetër telefonat? Nuk kemi më kohë për tjetër telefonat, kështu që hapësirën e komunimit së bashku e përfundojmë këtu. Mos largoni, pak sekonda reklama. Dhe gjithë ata që ndoshta e humbën titujt e gazetave në orën e parë mëngjesit, nga ora 6:30 deri në orën 7, nuk kanë dot mundësi të dëgjoshin. Menjëherë informojnë në shtypin e ditës vetëm pas pak sekondash reklame dhe rreth orës 8:35 do të jemi me në Radio Taxi Lux për të rikthyer tjetër në vëmendje situatën e trafikut. Rreth orës 8:10 kishim situatë shumë pozitive, të shohim nëse do të jetë ruajtur apo jo e njëjti trend. Deri atëherë mirë takofshim.